Edhe këtë fundvit, Korça ka qenë e të imbushur nga turistët, të cilët e kanë zgjedhur këtë qytet, por edhe fshatra turistike rreth tij, jo vetëm për mikpritjen e zonës, por edhe për atmosferën e këndshme festive. Ndërkohë, burime nga njësitë akomoduese thonë se të gjithë shtretrit janë të prenotuar edhe në këtë javë të parë të vitit. Korça vjen të mbetet destinacioni preferuar për turistët. Hotelet, restorantet dhe shërbimet kanë qenë të mbushura plot dhe i kanë dhënë më shumë gjallëri vendit. Kultura e rrallë dhe qytetaria e korçarëve e ka bërë qytetin juglindor vendin më të preferuar për të gjithë shqiptarët. Arsyet janë të kuptueshme, pasi ka disa zona interesante për të vizituar, si qendra e qytetit, pedonalia, por edhe pazari vjetër, ndërsa padyshim shqiptarët kanë preferuar edhe mikpritjen dhe ushqimin që kanë gjetur në këtë zonë. Korçim se na pëlqen Korça. Që nga vini? Prishtinës. Çfarë ju pëlqen më shumë në Korçë? Hani pazarit, sheshi, gjitha. E kaluat këtu festat e fundvitit? Më dy ditë të fundit, dy natë të fundit. Me miq. Si ishte atmosfera? Mrekulli. Nga Tirana. Për mua Korça është nga qytetet më të bukura të Shqipërisë, sidomos për këtë periudhë. Pse keni zgjedhur Korçën? S'kishim ku të vinim tjetër. Çfarë ju pëlqen këtu? E të gjitha. Shumë e bukur. Duket sikur është një qytet jo shqiptar, them drejtën. Ka ca rregulla të këndshme, na pëlqejnë rrugët dhe siç tha edhe bashkëshortim çdo gjë tjetër. Edhe ushqimi, gjithçka është shumë mirë. Oferta e larmishme turistike që ofron Juglindja, ku veç Korçës, vizitorët mund të qëndrojnë edhe në Dardh, Voskopoj apo Pogradec, ka shtuar vit pas viti kërkesat e qytetarëve për këto destinacione. Hotelet dhe bujtinat e Korçës do të jenë të rezervuara deri në javën e parë të janarit. Korça është gjithmonë destinacioni ideal që ofron çlodhje dhe spektakël të vërtet. Çdo kush që ka kaluar një herë të vetme pushimet në këtë qytet e ka të pamundur të mos rikthehet. Ardhja e vitit 2022 tregoi qartë se kush ishte vendi më i preferuar për të memorizuar kujtimet familjare dhe për të kaluar momente të paharuara.